Festa e birës shënon kulmin e sezonit turistik për qytetin e Korçës. Pas suksesit të 4 viteve më parë, kjo fest vjen edhe këtë edicion, në edicionin e 5, e shumë fishuar në të gjitha komponentët. Me sloganin Festa e birës, vetëm në Korçë, synohet kthimi i saj në një traditë përvitshme me përmasa gjithnjë në rritje, duke bërë të mundur gjallërimin e jetës në qytet, si dhe tërheqjen e sa më shumë turistëve vendas dhe të huaj. Pjesëmarrësit shprehen entuziazm për atmosferën e krijuar në këtë aktivitet, ndërsa disa prej tyre kanë ardhur edhe nga shtete të tjera vetëm për të shijuar këtë fest. Po, kam ardhur për ta shijuar festën e birës, sepse kam dëgjuar që është një fest shumë shumë e bukur. Si po të duket? Po më duket një fest fantastike dhe me këngëtarët për rreth bëhet një fest shumë shumë e bukur. Për festën e birës kam ardhur, si vit ka ndryshime më shumë. Është fest shumë e bukur. Kemi ardhur çdo vit. Edhe më pëlqen shumë. Ju pëlqen atmosfera? Po, shumë atmosfera e bukur. Shumë mirë, njerëzit janë shumë të bukur. Cik problem se bire uaj nuk da njojnë shumë si fillim, po është mirë, është lezeqe. Pa tjetër, pa tjetër. Është tere pa që jam në një fest të tjilë dhe që nga vërtet shumë fantastike. Festa e birës në Korçë, tashmë një fest e njohur në të gjithë Shqipërinë dhe rajonin, është nderuar edhe me çmimin shqiptar të turizmit, akorduar nga Ministria e Turizmit, Rinisë dhe Sporteve, si dhe nga Shoqata e Turizmit Shqiptarë.